Brikena dhe Mateo, detaji në Instagram që hedh dyshime mbi afrimitetin e tyre në Big Brother VIP. Dy nga protagonistët më të komentuar të këtij edicioni të Big Brother VIP, Brikena dhe Mateo, vazhdojnë të jenë në qendër të vëmendjes për raportin e tyre brenda shtëpisë. Megjithatë, një detaj i vogël në rrjetet sociale duket se tregon një realitet ndryshe nga ai që perceptohet në ekran. Nga një verifikim i thjeshtë në listën e ndjekësve të llogarive përkatëse, të cilat aktualisht administrohen nga familjarët, rezulton se Brikena dhe Mateo nuk e ndjekin njëri-tjetrin në Instagram. Emri i Mateos mungon në listën e ndjekjeve të Brikenës dhe e njëjta situatë vërehet edhe në profilin e Mateos. Fakti që familjarët të cilët kanë kontrollin e këtyre llogarive gjatë qëndrimit të tyre në shtëpi, nuk kanë ndërmarrë asnjë veprim për t'i lidhur profilet, lë të kuptohet se jashtë shtëpisë është zgjedhur të ruhet një distancë e qartë dhe të mos mbështetet publikisht asnjë lloj afrimiteti mes dy banorëve, të paktën për momentin. Ky detaj, edhe pse i vogël, ushqen më tej dyshimet nëse raporti i tyre është thjesht pjesë e dinamikës së lojës apo diçka që ka potencial real përtej kamerave.